Në vitin 1935, Gerardina, mbretëresha e shqiptarëve, vendosi të ngrejë në Burrel një park të madh si dhuratë për Matin, që ishte dhe vendlindja e mbretit Ahmet Zogut. 81 vjet më pas, parku që mban emrin e mbretëreshës, i vendosur në pjesën veriore të qytetit, është akoma një ndër parqet me bimësinë më të rrallë, jo vetëm në vendin tonë, por dhe në Ballkan. Mbretëresha solli këtu disa nga bimët dhe drurët më të rrallë të kohës, si dëllënja gri, cedrus, sofratika apo dhe kropmoteria japoneze. Por një pjesë e mirë e bimëve të rralla u morën dhe u vendosën në parkun e liqenit artificial në Tiranë. Por sipas specialistit të gjelbrimit, Ibrahim Përlesha, në park ka akoma dhe shumë pemë të rralla tropikale. Ka një sipërfaqe prej 27.000 metra katror. Këtu ka rreth mbi 1000 drurë dekorativ, mbi 400 shkurre dekorative, mbi 200 metra linar bordura të gjelbërta, ka rreth 1000 metra katror rrugë dhe rrugica. Në këtë park ekzistojnë disa bimësi të cilat kanë ardhur nga vende të ndryshme të botës. Një ndër këto bimë të rralla është edhe kjo që ndodhet pas meje, e quajtur si mbretëresha e parkut. Parku Mbretëresha Geraldinë i qytetit të Burrelit, fundjavave dhe sidomos në stinën e verës, pret mijëra qytetarë të cilët dalin për ajër të pastër. Të rinj e të moshuar zgjedhin këtë park për të kaluar disa orë nën freskinë e pemëve dhe ajrin e pastër, ndërsa fëmijët e vegjël e përdorin atë si kënd lojrash, pasi mungon një i tillë në qytet.